Bora dhe Donaldi japin lajmin e bukur. Ditët e fundit, Bora u përfol për një shtatzani dhe shkaku bëj një foto e saj duke mbajtur duart tek barku. Së fundmi, Bora i është përgjigjur këtyre lajmeve tek sa ndodhi në festën e Top Albania Radio së bashku me Donaldin. Bora tha se aktualisht nuk ka asgjë të re, por dha një lajm të bukur duke treguar se ajo dhe Donaldi e kanë në plan një bebush. Plane kemi, por asgjë konkrete. Me linjat jemi mirë, tha Bora, ndërsa Donaldi i vuri dorën në barkun e saj dhe tha, o zemra vogël.